até para era ka një kapacitet për 500 metra kub. Zgjidh përfundimisht problemin e furnizimit me ujë të fshatit Dërmi. Krahas depos është shtuar dhe rrjeti transmetimi të ujit, rreth 2600 metra linear tubacione, sipas standardeve më të mira. Vlen për t'u theksuar që Fondi Shqiptar i Zhvillimit gjatë implementimit të dy projekteve në Dërmi 1 dhe Presko 2 ka aplikuar standardet EKFV-s gjermane, janë të njëjtat procedura, standarde. Ky është për fshatin dhe është tjetri poshtë për plazhin. Është vetëm për fshatin. Këto të dyja janë gati për sezonin. Për sezonin, patjetër. Domethënë mbas 20 ditësh qytetarët do të kenë ujë 24 orë. Mbas 1000 vjetësh domethënë do të kenë 24 orë ujë të gjithë ata që vinë të pushojnë në Dërmi. Kjo është kush lajm shumë i mirë. Plus që nga operatorët turistik kemi marrë informacionin që gjithçka është e prenotuar dhe kërkesa sidomos nga vendet e Evropës veriore është 25% më e lartë sa mundësia për të akomoduar. Sidoqoftë, lajmi i madh është që uji nuk do mungojë më në Dërmi për gjithë pushuesit dhe për banorët pa diskutim. Gjë e vogël në dukje, po shumë e madhe, po kemi parasysh se çfarë picëri kanë hequr njerëzit gjithë këto dekada edhe shekuj.